Mediat përëndimore dhe të tjera kanë gumzhitur javëve të fundit për fuqinë e Yevgeni Prigozhinit, themeluesit të ushtrisë mercenare Wagner, që lufton në Ukrainë në anën e Rusisë. Dikur kuzhinieri i presidentit rus Vladimir Putin, sot Prigozhin përmendet si konkurent i rrezikshëm i tij. Përshëndetje të ndëruar shikues, mirë se vini në edicionin e ri të ekspozes, unë jam Valona Tela. Në vitet e fundit të bashkimit sovjetik, Yevgeni Prigozhin ka bërë burg për vjedhje. Sot udhëheq grupin më të fuqishëm mercenar të Rusis Wagner. Djetra mira pjesar të ti luftojnë për Rusin në Ukrajin. Aktualisht janë të përfshirë rënd në njën nga betejat më të përgjakshme për kapjen e Bahmutit, qytet në lindje të Ukrajinës, dhe Prigozhin raporton vazhdimisht për sukseset e luftëtarëve të ti në fush betej. Здесь можно поздравить всех парней, которые воюют, которые находятся на передовой, в госпитале, военных, которые бьются за нашу родину, добровольцев, тех, кто вкалывают на заводе и делают самые необходимые боеприпасы, вооружения. Sipas Ministrisë Britanike të Mbrojtjes, Wagner komandon 50.000 trupa në Ukrainë dhe është bërë një komponent kyç në këtë luftë. Sipas Këshillit të Sigurisë Kombëtare të SBA-s, rreth 80% e luftëtarëve të tij janë të dënuar që janë nxjerrë nga burgjet. Vetë Prigozhin, një biznesmen i pasur, por tretizon veten si nacionalist drejt për drejt, që përpiqet të mbrojë nderin dhe njerëzit e Rusisë. Disa eksperti kanë thënë në radios Evropa e Lirë se ai ndihet i nevojshëm dhe i domosdoshëm për presidentin rus Vladimir Putin, sidomos pas dështimit të ushtrisë ruse në disa beteja në Ukrainë. Por ai synon Prigozhin karrigen e Putinit në këmbim. Kështu së paku kanë aluduar dhe spekuluar disa media dhe vëshkues. Në fund të janarit, gazetari rus Mikhail Zigar ka shkruar një opinion për gazetën amerikane New York Times, ku Prigozhinin e ka përshkruar si konkurent të rrezikshëm të pushtetit të Putinit. Zoti Prigozhin mund ta sfidoj presidentin dhe zoti Putin mund të mos jetë më në gjendje ta kundërshtoj ish kuzhinierin e tij. Një tjetër artikull i publikuar në New York Times në muajin shkurt ka cituar disa analistë që besojnë se Prigozhin mund të kthehet kundër Putinit. Gazeta amerikane Newsweek ka cituar një ekspert të ketë thënë se Prigozhin përfundimisht do të ngrihet kundër liderit rus. Aktivisti opozitar rus Mikhail Khodorkovsky, i cili jeton në mërgim, ka shkuar edhe më larg duke spekuluar për një junt ushtarak që Prigozhin dhe kundërshtar të tjerë të mundshëm të Putinit do të mund ta drejtonin. Tani është fakt që Prigozhin është bërë fytyra e luftës ruse në Ukrainë, sidomos për shkak të taktikave brutale të grupit të tij në fush betej, por a përbën ai vërtet kërcënim për fuqinë e Putinit? Rebecca Kofler, ekspert e inteligjencës amerikane dhe autore e librit Doracaku i Putinit, shpjegon për ekspoze. I don't believe Prigozhin is a dangerous competitor. Putin, you know, surrounded himself with people who are extremely loyal to him. These people are former intelligence operatives. They protect Putin, they're also under constant surveillance by a technical monitoring intelligence system called SORM. Also Prigozhin is really, he is not a presidential material. As I said, he's a former convict. He actually served time in jail. And he, while he's street smart, he's not a statesman. Prigozhin në disa raste është përplasur me zyrtar të Kremlinit. Në mosmarrveshjen e fundit, ai ka thënë se ministri rus i mbrojtjes Sergei Shoigu dhe shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë ruse Valeri Gerasimov e kanë penguar dërgimin e municioneve për luftëtarët e Wagnerit nga urrëtia personale që kanë për të. Prigozhin i ka akuzuar ata për tradhti. Ai po ashtu ka thënë se Bahmuti do të ishte marrë nën kontroll qysh para vitit të ri,
po të mos ishte burokracia monstruoze ushtarake. Putin, i cili e ka lejuar Wagnerin të operoj, ka pranuar se të pala ruse ka rivalitetet të brendshme dhe ka thënë se ato duhet të marrin fund. Në një fjalim drejtuar kombit, më 21 shkurt, ai ka thënë se kontradiktat ndër institucionale, mërit, keshkuptimet dhe marrëdhëniet tjera duhet të hiqen qafe. Por Kasia Kazmarska, ligjëruese e marrëdhënieve ndërkombëtare në Universitetin e Edinburgut, vlerëson për ekspozen se Prigozhin i duhet Putinit. Sipas saj, është taktik e presidentit rus që t'i lejoj përçarjet me ushtrisë dhe mercenarëve në mënyrë që askush prej tyre të mos forcohet së tepërmi. Kazmarska thot se pushteti i Putinit tash për tash është relativisht i sigurt. Vladimir Putin has had popular support behind him. He has had the media and the propaganda machine behind him. So there is an immense effort that has been placed on sort of making one person that important and that much supported by the Russian population. Prigozhin, no matter how strong businessman he may be, no matter how invested he may be in certain media outlets, he does not have that type of support. Portali pavar rus Meduza ka shkruar se Prigozhin planifikon të nisë një lëvizje patriotike dhe konservatore që do të mund të evoluojë në një parti politike, gjë të cilën Prigozhin e ka mohuar publikisht. Rebecca Kofler, e cila ka punuar edhe për disa shërbime të CIA-s, thot se kërcënimi që vjen nga Prigozhini duket më shumë si i sajuar. There's absolutely no path for Prigozhin, as far as my intelligence analysis tells me, to become president of Russia or even to be, you know, a top person. Putin wants himself to be viewed as the top assassin in Russia. He's a master spy, you know, KGB operative. He's ruthless. He is not going to want somebody like Prigozhin to upstage him. Aktualisht, thot Kofler, kolapsi i regjimit të Putinit është thjesht një dëshirë. Skena politike ruse sipas saj mbetet e hapur vetëm për aktorët që Putini i toleron. Kazmarska nga Universiteti i Edinburgut pajtohet. The most serious competitors are, I would argue, in jail. Alexei Navalny has been recognized by Putin as a very serious competitor, and this is why he's now imprisoned. Sipas një sondazhi të Institutit të Kërkimeve Levada në Moskë të publikuar në muajin shkurt, Putin mbetet politikani më i besueshëm në Rusi. Sipas sondazhit, 4 në 5 të anketuar e mbështesin atë. Kazmarska beson se Putin mund të tërheqë Prigozhinin nga skena dhe të rikthej atë kur të doj vetë. Sipas ai, ekziston vetëm një skenar i mundshëm për fundin e regjimit të Putinit. A likely scenario is a Kazakhstani one, where the president is no longer really in a position physically to be holding on to power and to remain in office. Putin, 70 vjeç, ka qenë politikani më i fuqishëm i Rusisë që kur ka marrë presidencën në vitin 2000 pas dorëheqjes së paraardhësit të tij Boris Yeltsin. Në vitin 2021 ai ka nënshkruar një ligj që i mundëson të garoj edhe dy herë të tjera për president dhe potencialisht të mbetet në zyrë deri në vitin 2036. Me Prigozhinin ai ka së paku 20 vjet që njihet. Kompania e biznesmenit e ka furnizuar Kremlinin me ushqime dhe për këtë arsye Prigozhin ka marrë nofkën kuzhinier i Putinit. Me ligjin rus, forcat mercenare janë ilegale, andaj grupi Wagner është regjistruar si kompani në vitin 2022 dhe ka hapur një seli të re në Shën Petersburg. Në janar të këtij viti, SBA-ja e ka shpallur Wagnerin, organizatë kriminale transkombëtare për shkak të aktiviteteve në Ukrainë, por edhe në lindje të mesme dhe në Afrikë. Si Prigozhin, ashtu edhe grupi janë të sankcionuar nga Perëndimi. Bashkëbiseduesit e mia konkludojnë se çdo përpjekje e kuzhinierit për ta sfiduar drejt për drejt Putinin do të dështojë. Prigozhin nuk do të donte të vetvritej as në kuptimin politik,
as të drejt për drejt thonë ato. Shikues të nderuar, me kaq që mbyllim këtë edicion të ekspozes, ju vazhdoni të na përcilni në faqen tonë në internet evropaelir.org, si dhe në rrjetet sociale Facebook, Twitter, Instagram dhe YouTube. Bashkë takohemi të premte në ardhshme, mirëmbëçje.